Prej 24 orësh, policia e shtetit dhe SPAK vjojnë kontrolet intensive në bordin e anijes, që erdi me qymyr nga Ekuadori në Durrës. Fillimisht në sasitë e qymyrit u gjetën 59 kg kokainë, ndërsa hetuesit dyshojnë se mund të ketë sasi të tjera. Për këtë arsye, polumbarët i kanë përqendruar kontrollet në dyshemen e anijes. Raport TV mëson se informacionet për praninë e drogës në anije janë përcjell nga DEA amerikane, zyra kundër drogës, ndërsa pritet që brenda ditës së nesërme të ketë edhe një njoftim zyrtar për ecurin e operacionit. Prej 16 majit, kur kanë kaluar 48 orë, ende nuk ka asnjë person të arrestuar. Anija është sekuestruar ndërsa stafi i anijes i është ndaluar largimi nga Shqipëria. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se pjesa më e madhe e qymyrgurit që ndodhej në bordin e anijes, siç edhe shihet në foto, ishte porositur nga një kompani shqiptare që operon në biznesin e kromit. Ky është operacion i radhës në portin e Durrësit, ku janë kapur sasi të mëdha kokaine në kontejner me banane, ndërsa kësaj here trafikantët kanë zgjedhur qymyrin si kamuflim.